informazioner. Dalla faccio un titolare. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në ICK Krejt. Sot po takohemi në Business Tuesday të radhës. Fakt kjo është aktiviteti shtat që bashkë organizojmë me programin USAID për drejtësi komerciale, ose USAID Commercial Justice Activity in Kosovo. Për shkallë dhe falimderojmë shumë për përkrahjen e vazhdueshme këto dy vitet e fundit. Në këtë aktivitet, që është i pari që po e marrim nërsa dhe në mujnë e Ramazanit, falimderit shumë krejtëve dhe që keni ardhur nërsa dhe që jeni agjërushëm. Faleminderit për kohën edhe për gatishmërinë me kontribuën në këtë diskutim. Sot kemi me folë për temën kontabiliteti, taksat edhe pjesa ligjore. Kemi në shtamë i prekë disa për temave bazike që ka të bëjmë me do prej çështjeve që mas shumë ti kena nevojë dhe mas pak ti dim. Edhe për me diskutuar dhe me shtjellu bashkë edhe me juve, do ta shëndrojmë në shtatë një farë forme të bashkëbisedimit. Me mujën sot prezent Dhonja Arta Gjema, s'kom qëfarë pa e përmeshe mi kodë një klasë, edhe kjo është një mini gjithë do dhe reunion një periude. Faleminderit për kohën Arta, kemi zëmë Vjosa Shkodra, prej zëvend drejtoreshe programit USAID për drejtësi komerciale, Vjosa mirë se erdhe prap një CK, shokun e mahalës, Shpendin, Shpend Zegen që pashtu bashkë dhe me Artën vim prej Tax Advisory Group, që përfasoj këtë kompani dhe që do të kontribuojnë në këtë diskutim. Edhe me Shpendin kemi qenë, ndërsa pe ketë folësve veç burimit të mërësha mi a gjithë, ka më si mikon janë ma hallë në shkollë dika, po nuk na dulë, kështu që keni moment i mirë. Edhe kemi burim Zdrillën që vjen, është sales manager në Terabit, që pashtu e kanë zhvillu web aplikacionin Finabit, që mirët me ofrimin e shërbime në kontabilitet. Ta është të masive që kemi qitë fjallin e por, kontabilitet, unë kësha fillu me Shpendin, me Mnokin, me nga të regu Shpend që ka në kuptojnë me kontabilitet për dami, se one që nuk kina lidhje, pa hi shumë fejlit, po me aspekte themelore bazike. Faleminderit, që që përmenin në prezidentë me dhe Shpendi, unë jëmë Shpend Zeka, jëmë themelus edhe partner menagjus i kompanis Tax Advisory Group, vetëm si hyrje pak shtu për kompanin. Kompanija dhe me thonë është e fokusume në fushën e konsulentës tatimore edhe të kontabilitetit, edhe ju shërben një gamë të gjerë të klientave për industrisë financiare drejt e kompanit private të vogla që janë Kosovë. Saj përket të fjallës për me thjeshtësu kontabilitet, kontabiliteti nuk është diçka tjetër vetë se për këthem i veprimtaris të një kompanije në numra, në vlerë monetare, që të regon paka shumë është kryesisht e bazume në historinë e transakcionëve, dhe më thonë, regjistrohet diçka që ka ka ndodhë dhe jo diçka që ka me ndodhë. Si parim bazë i kontabilitetit që përmendet, është parimi akrual. Parimi akrual, për ata që punojnë kontabilitet, është që ngjarjet në kontabilitet regjistrohen kur ato ndodhen dhe jo kur ato paguhen. Për shembull, një shpenzim ose një hyrë, ajo nifet kontabilitet dhe reflekton në momentin kur ajo ndodhë dhe jo në momentin kur ajo paguhet. Në Kosovë, kontabiliteti nënkupton shumë edhe është pjesë e pandashme me pjesën e tatimeve. Normalisht se kontabiliteti mbahet për disa, si me thonë, palë të interesit. Llogarinë balje ose kontabiliteti bëhet për disa palë të interesit, qysh janë tatimet, qysh janë aksionarët, informatat për aksionarë, apo edhe rasti qysh janë bankat për shembull, kur ti dënë me marrë një kredi, mu financua, i ti kërkan logarinë bajtën, kontabilitetin, ti kërkan. E fokusit e na është kryesisht të palët e interesit që lidhen me tatimet, përshkak se që ajo pjesa që neve na prekë mas shumë të gjatë punës tonë, për atë arsye
edhe fokusin kryesisht e kisha mbajt te pjesa që lidhet me tatimet, për shkak se dhe përvoja jonë është kryesisht te pjesa e kontabilitetit tatimore ose konsulenca tatimore. Kosovë, do me thonë, pjesa e tatimeve nështë avish në vijat kështu ma generale, që me lanë pastaj me vazhdu edhe artën. Sistemi tatimor në Kosovë është i bazum në parimin e vetëvlerësimit, që dhe të thotë që se cili që ka një obligim tatimor, e vlerësën vetat obligim, nuk vjen atë këja me ta vlerësu, po të në bazë një parimit vullnetar, e vlerësën vetë detyrimin tënë tatimor, dhe nëse mas një kohë e shetë që e ke bo gabim, ti, si me thonë, baza vullnetare mund është prapë më këthy edhe me korrigju. Pra ndaj edhe quhët që është i bazum në parimin e vetë vlerësimit, që ti si tatim pagus vetë vlerësohësh dhe jo që shë janë sisteme tatimore në Evropë, sisteme caktume, që ti thjesht i hedhë dhona qajki dhe autoriteti tatimor ty të vlerësan. Normalisht edhe të na të vlerësan mas një periude, kur ata e vlerësojnë që vlerësimi jëtë nuk është i drejtë, po si parem bazë, vetë vlerësimi është diçka që është parem themelor i tatimeve në Kosovë. Tatimet në Kosovë nështë avisht që edhe e fundit, kështu në vija pak ma generale, përbat prej tatimeve direkte dhe indirekte. Direkte janë pjesa që e impakton direkt biznesin, direkt kompanin, që është tatimi në fitem, tatimi të arat korporatave, për shemblë që një fëtë e na, ose dhe tatimi të arat personale, që është kosto direkt e kompanis. Ndërkohë, pjesa indirekte janë pjesa tatimeve që mbledhet në dogon, që është dogona, akciza dhe të vëshëja, të cilat quen indirekte për shkak se i pagun kompania, po në fund i bartën konsumatorit final. E keni dëgju të shkohën e fundit me rritjen e çmime që përthojnë hek në akcizën, naftës e hek në të vëshën, rrymë, për shkak se ajo direkt e ka impaktin të konsumatorit final, pra ndaj edhe quhet të tatim indirekt. Okej, okay, faleminderit shumë shpejt për këtë pjesë art. Shpendja përmendin fillim që ekziston kontabiliteti tatimor. Tash unë e nuk kuptova që ka disa lloje kontabiliteteve apo? Po. Mas pari, çka kisha dashur unë me thonë që është tepër e rëndësishme para se me kalu te kontabiliteti, është shumë e rëndësishme që bizneset më u regjistru fillimisht. Se për me kalu te kontabiliteti edhe për me kalu te kontabiliteti tatimor, do të thonë për me i raportu shtetit edhe për me pagu taksat, ti duhesh me pas një biznes të regjistruar në Kosovë. Bizneset në Kosovë regjistrohen në Ministri të Tregtisë dhe Industrisë dhe regjistrimi i bizneseve në Kosovë nuk është shumë i komplikuar. Domethënë, krejt sanet tash janë bërë online përmes webit edhe mundesh me zgjedh çfarë lloj biznesi po don me regjistru, domethënë a don me qenë biznes individual, a don u regjistru si SHPK, ndoshta si DGE huj, domethënë varësisht çfarë veprimtarie kimë zhvillu, sa më i madh ka me qenë biznesi, vendos për me u regjistru. Kur bëhet regjistrimi në ARBK, domethënë në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, automatikisht mirët edhe licenca apo bëhet regjistrimi në administratën tatimore që i bjen që mandej te je i obligu me i deklaru që ato taksat që i përmendi shpendje. Dhe edhe në administratë tatimore i kanë thjeshtu begi shumë senet edhe gjithë shka bëhet online. Për para ka qenë me i dërzu fizikisht format, me qumë i vullos, tash e kanë sistemin online edhe gjithë shka është ma e letë. Edhe për neve si për kontabilista, dhe më thënë, shumë ma e letë puna, mirë po edhe bizneseve vetë, dhe më thënë, ju ka letësu puna se gjithë shka bëhet online. Shto që momentin që regjistrohet biznesi edhe momentin që jemi bu aktiv, ma ndi vim të pjesa tatimore. Taksat në Kosovë nuk janë shumë të nalta dhe në një farë forme, na si kontabilista luftojmë që bizneset me qenë regjistrum edhe mi pagu taksat. Prej takimeve dhe prej jetës përditshme, prej eksperiencës me biznese ose me njerëz, për shembull na thonë qysh me shumë mos me pagu, na jemi njerëz që i shtyjm bizneset me i pagu taksat. Taksat në Kosovë janë shumë të ulta, edhe është gjëna mos me pagu edhe mos me shku drejt fiskalizimit edhe me qenë
se edhe puna për neve është më e lehtë, edhe për biznese është më e lehtë. Po shkon të u rregullu, edhe po shkon bizneset në Kosovë po shkojnë të u fiskalizu shumë, mirë po është një san shumë e rëndësi. Po, po, okay. Krejt. Nëse komehine për shkollë të atimore dhe me kalune për toksa, nuk është që toksat si që përmena nuk është që janë shumë të nolta, du më thonë është tatimi në fitim, i cili është 10%. I kemi shkollë të atimore të rrugave që edhe ato janë me shkollë derin 10%. Në qofë se i ki kontributet pensionale që janë 10%, 5% paguhen prej punëtorit, 5% paguhen prej punëdhënësit. Dhe më thonë, total 10%, mund është me pagu edhe ma shumë që quhet kontribut suplementar, e ki të vëshon që është 8-18%, edhe e ki tatime në qiro, për shamëllë në burem, që thirët, është 9%. Dhe më thonë, këto e në shkollë tatimurë dhe përbësej që nuk janë shumë të nojnë, edhe është gjinomës një pagu. Shtu që na jemi që ata që ju dhëzojmë edhe që është cani kryesor që... Super. Duhet me bo. Faleminderit. Vjos, po këtej nana është shpesh kur takona me juve më kujtohet një kampanjë e sejtë që konë gjithmonë qitën letër. Do më thonë një fushat që mi detyru dhe personat fizik për dhe bizneset mi qitë biznesin në letër. Ta është te 20 vjetë e fundet e di që ka pas, sidomos tash viteve fundit është rregullu pak, po ka pas një farë hezitimi për biznese u më regjistru, nështë apse kemi arpe një sistemi që ka qenë pushtus e bizniset nuk i regjistru me qëllim për mos me ja pagu armeshve në këtë rast, tatimin ose taksat, po prap mbetët shqetsuse, në nënën tjetër e dim që mekanizmat, mendimin edhe me të qësitit, po edhe të bashkimit evropian, Bajagik është investu në Kosovë viteve të fundit për më regullu këto. Absolutely. Në Kosovë është ma biznes brenda orës, brenda ditës, dhe më thonë procedurat janë të favorshme. Po, pikrisht, dhe më thonë si kemi evoluu, do më thonë, si shtetë në përgjithsi, tash me që tema është për taksa, më thonë që është me rëndësi me ditë për bizneset që mbajtja apo mbarvajtja e biznesit si pas regullave ligjore është thelbësore. Më thonë, sepse ashtu që është ndërtum kuadri ligjor, të fillu prej kushtetutës, e cila në parimet e përgjithshme e përcakton shumë qartë se si cili individ e ka për obligim të paguaj taksa si pas ligjit, e mandej ligjit janë, më thonë, të cilat e regulojnë matutje, kjo të regon që, do më thonë, sa i përket kuadrit të ligjor, nuk mundemi mua në ku, do më thonë, jemi shumë okej. Okay. Mandej edhe ligjet e tjera cilat janë për këto shoqëri tregtare, dhe ato janë mjaft mirë përcaktume se nuk mundesh ti me funksionu i paregjistrum. Është obligim i si cilit biznes që të regjistruhet, cilat që përmendi arta, pastaj automatikisht hynë edhe këtyre obligimeve në përgjithsi. Është shumë, kjo, më thonë, tatimet vinë prej shtetit, faktikisht vetë shtetit të ne në kuptimin është përmes legislaturës, faktikisht ku kalojnë ligjet të cilat paraqitë një mori, dispozita është të cilat na tregojnë se si jemi të obliguar dhe në qëfar forme të raportimit të taksave. Kjo është shumë e rëndësi për bizneset, cili do qo start-up, cili do biznes të ketë një huri rreth këtyre obligimeve, sepse është obligim i secilit për me raportu taksat. Këto hynë zakonisht e pjesa bizneseve në fillim të fillimit, hynë kontabilista që duhet mu këshillu automatikisht, sepse ATK-ja nuk merë përgjithsi, e tha edhe shpendi që është ju vetë vlerësoni se si, kalëzom nëse po e devijoj, po që ka përdu me thonë, se qka duhet me raportu, sa keni të ardhuna ju i raportoni mirë, po vjen momentin nëse nuk je vetë vlerësu mirë dhe ke raportu diçka tjetër, atëherë atë kënë e kimë rapa shpinës, e cila ju ndjek në gjdo ko edhe ju penalizon, e penalizimet nuk janë të vogla. Dëmë thonë, nuk ja vlenë bara që ranë me pagu penalizim, ma mirë është me pagu taksa se sa me atë penalizimi. Mirë, po në anën tjetër, për shumë për i praktikës, ndodhë shumë shpesh, ku edhe atë këja, se ka njëherë e luen rolin që duhet jënë taksa mbledhës, edhe ka njëherë edhe vetë mund mos mi respektu dispozitat ligjore në kuptimin e dhënjes ndonjë penalizimi, edhe gjithmonë, si palë, si që kemi të drejt barabart, para gjukatës, dhe më thonë, s'ka lidhe që është autoritet i shtetëror atë këja, gjithmonë edhe si biznes, që ofëtë si individ, kemi të drejt me e kontestu një vendim të atë kësë. Edhe ky vendim shumë, do më thonë, është proces tjetër, do më thonë që kontestohet, po shumë e rëndësi nëse vini në një situatë të tillë, është mirë të konsultojnë me ndonjë jurist, sepse në procedurat ligjore është
ndjekja e afateve është shumë thelbësore, se shumë lehtë mundeni me hum rastin nëse nuk i keni ndjek afate. Do të thonë gjykata smer përgjegjësi është përgjegjësi e palës. Prandaj zakonisht nëse në raste të tilla penalizoheni që mendoni që është jo pa të drejtë, gjithmonë keni të drejtë në ankesë në ATK, edhe ATK-ja ka për obligim të shqyrtojë ankesën tuaj. Dhe varësisht prej vendimit, jo në afatet ligjore mbrenda 30 ditëve, pastaj prej momentit kur ATK-ja, nëse jeni të kënaqur me vendimin e ATK-s, që zakonisht prej praktikës ATK-ja nuk shkon kundër vetës, gjithmonë duhet me përfundu në gjykatë, po ndaj mrekullinë e ndodh, gjithmonë duhet domethënë mu drejtu në gjykatë. Edhe në gjykatë pastaj është procedurë tjetër, domethënë mbrenda 30 ditëve nëse nuk e nxënë që ata afat me paraqit padi, përmes padia është hyrja, dokument hyrës në gjykatë. E humba fatin edhe me kërku të drejtën. Edhe nëse, do më thonë, e respektojnë afatin, pastajnë procedurat në gjykatë, të cila duhet ndjekur për me kundërshtu. Qa përdu më thonë, është më ju stimulu që në kuptimin nëse shihni ndonjëherë që nuk është me të drejtë ndonjë vendim jo ATK-s apo ndonjë penalizim, dijeni që keni të drejtë gjyqësore gjithmonë me kërku të drejtën tuaj, sepse ashtu e kemi sistemin se secili është i barabartë para ligjit. Në procedurë gjyqësore, a me fol, a me lëshuren? Jo, jurista të problemi e natë. Kishim kalu dhe dire të burimin, a, një masa një këtëna. Masa më këthy edhe e kësha letu pak se... Okej, rrëna. Ja njësët, mi i pak fejlë. Okej, u bo. Po halim të burimi. Burimi është një përfasusi i një platforme digitale për kontabilitet, që u të Finabit, Made in Kosova, edhe për njëve shumënësi që e kemi rastin edhe unë njëftu, po edhe me prezentu për para komunitetit tonë. Bërim në shtan pika shkurtër në tregu cili është funksioni që e kryin Finabit si produkt, kur është themelu, kur është kriju, me qka punoni, a ka në web ku në ndërko që të dëgjojnë, a mujna me pa, që është funksionon në isan? Mu ndërlidh pak, para po. Prakesht, u bisedu, ja du të mu deklaru, u bisedu që ka razit e në gjukat e tjera, po krejt këto, du me thonë, du është me pas të një dokument valid, që ka me shërby për ty si dëshmi që ti je konë i regull në deklarimi ose je konë i regull në taksa. Tash për mi pas të dokumente, sigurisht që këtu lidhet një program dëshme pas. Pi thëmë program në atë termin që njohin krejt njerëzit, një program për biznese, që ose mu nga mi thëmë program për kontabilitet ose qysh dush. Kompania jonë është Terabit Engineering Solutions, fillet e sajën për 2008-ës. Ne kemi disa shërbime, po kryesor është Finabiti. Tash mos jau përzi Terabit, Finabit, po dhe me thonë Terabit është kompania, Finabit është shërbimi ose produkti, i cili shërben si vegël që me i regjistru proceset e firmës. Ato proceset në kuptojnë me regjistru një faturë, blerës, me regjistru një faturë qitjes, me regjistru një pages, faturës, me regjistru punëtort, edhe krejt këto regjistrimet ty në dokumenteve, pastaj ndihmojnë që me orë deri të shkjo pjesa që e nga të bisedu të tatime. Dhe me thonë, ndihmojnë me kalkulu të atimet edhe ndihmojnë shumë të kontabilisat që këta me pasë punën pak më të letë edhe me pasë më të dokumentume. Se kontabilisi nuk mundet me ardhë gjdo ditë edhe me tonë me të regjistru faturat. Ti si kompani, masi që të regjistruhësh, masi që të konsultohësh me një kontabilist për që është të atime dhe krejt, sigurisht që shtruhet pytja për një software ose një program pa cilin zbën heqë. Pse zbën heqë? Sepse kena përvoj ati dhuna që ka majt fatura me Excel, ka majt fatura me Paragon, i ka hub fatura, nuk e din ku është, e ka bo raste shumë ndështë atjesht, apo që në më rëndësi, e ka ngatru kalkulimin e faturës ose të vëshës, sepse në Excel është për një formullë, po dikush jahu që atë gabimesht, që që një program... Programe për një biznes, bled, bot, setup, apo stafat për qatë biznes... Po, programi e ka... Po, programi, tash më këthy pak në origjin, do me thonë, ideja e programit Finabitit ka lindë fillimisht prej themeluzve që janë inxinjerat elektros, unë jam vetë menager i shitës, kështu që po folin emën tjene, këtë rast. Ata dijen e vetë, e kanë shprej, e kanë dasht me qitë në program. Edhe e kanë pas një përvoj, sigurisht para prake në biznesën ndryshme të një lëmis programimit edhe të financave, sepse kjo puna e programit
gjithë shkon bashkë me financa. Do me thonë, nuk mundet një program me koni mirë, edhe nëse nuk janë tregullu me formati i të vëshës, formati i faturave, kalkulimet, qësh, si pas ligjit të në kohën, qësh veprojmë Kosovë. Kështë që është fillu në 2009 në Finabiti, edhe prej asoj kohë, tash bohen, do me thonë, 13-14 vjetë, edhe i kemi, do me thonë, bi 1500 bizneseve që funksionuar me Finabit. Kështu që kjo, Finabiti sigurisht është për tash, se cili biznes, po marë parasysh i vogël i madhë shë për këtë biznes individual, do me thonë, ka nevoj me pas një program për shkak historisë. Fundja fundit, kontabilisi ndoshta ndihmon e krynat pjesën e tatimeve, po kur dojnë ka njerë me po, so fatura i kelshu, so kjo pagu tatim, nëse shkon me Excel ose me Paragon, do është mi hapë nështë anja 100 shita ato, edhe do është pejtë parit 100 me kalu, kështë që pa program realisht të zbën. Nuk e di, kam mojtë nësë. Si kam pas në qinë. E kam pas, për mdo këtë me mërë në gërgjë. Po se ke pas në produkte dhe u përë shumë normale për shumë. Kështë që do me thonë, se cili biznes, qovë start-up, qovë biznes i madhë, përveç pjesës ligjore, pjesës të kontabilitetit, do më zdëshmërisht lindë nevoja edhe për një software ose program kontabilitetit që indimon shumë, sepse nuk ka nevoj, ka njerë tash, nuk është të thona që një biznes me u lidhë, ndoshta më stingloj pak kundër kontabilis, apo jo me u lidhë gjithë sësi me një kontabilist, për shkak se një program i mirë, pa marë parasysh a ndronë kontabilisin, apo për arsyet ndryshme, e ka historin që të rashëgohet edhe të kontabilisit tjetër edhe i ka historin kejtë në regullë vazhdanë. Po kontabilisa për shambull që në mësu me përnumë në program edhe te kur tjesi klientit të dhu që në përnej me shtetë atja s'di fort me ledzu këta. A egzistojnë së roste? Jo, përgjësi, egzistojnë kjo, egzistojnë. Se ka njerë e familiarizohësht edhe në aplikacion kër ekipë shambull unë e në ndrejt jam nuk me dalë në e asheq. Dhe Po, është e vërtet kjo, një shpreje kështu me klienta dhe me kontabilista, dhe i ke programi maj mirë është ajë që e dionë. Kështu që është paka shumë është ajo. Me gjitha të me një trajnim që na e ofrojmë, me një trajnim ose me një përkraje teknike, edhe nëse s'ka ditë, nuk e ka ditë asë që është programi, do me thonë gjindët, sëpse kjo pjesë atash e asoj se si na veprojmë, lidhet me këto që e kemi një bashkëpunim interaktiv me klienta, po ashtu me kontabilista, kështu që nuk bën me utut qka është programi, zdi, qysh, kështu që, ajde nësët, kryesisht gjeneratat e reja janë që i kuptojnë senet, edhe një program është dina me botë thjesht, dina me botë kompliku, varsisht qka lypët. Kështu që për bizneset e vogla të reja është... Pa mderit, Burim, shpend, po kalet ashtë të pjesa për njësë me botë do pytjës e pishërës që ndo bizneset start-up edhe për inkubatorit një CK. Pytje bazike nëse një biznes hapët, qka du të me pas parasysh e palme me hera që si të hapë është dush me kontaktu me kontabilistit. Ka biznise që edhe kur të regjistrohen, nuk kanë ku mu këshillu si qka mu regjistru. Më thonë, e kanë shumë pa qartë, a SHPK, biznes individual, a është e formë tjetër, dhe më thonë, është ta disa këshilla edhe për komunitetin generale. Realisht, u përmend ma herët që si hapi parë i regjistrimit, është agjencioni për regjistrimin e biznesit, ARBK-ja. Para disa viteve ka qenë një projekt mes ATK-së dhe ARBK-së, ATK-së zyra e tatime, administrata tatimore, që regjistrimi mu bo one-stop-shop. Do me thonë, ka qenë projekti veçanë që ti në momentin që i regjistru në ARBK, automatikisht jenë bo lidhjet edhe me ATK-në. Për disa vite ka funksionu, masanej nuk e di në praktik është dosh prap me shku në ARBK, masanej është dosh me shku në ATK. Në 2019-ën u prezentu kërë numri unik identifikus, numri me tetë që është. Tash hapi parë që, në më thonë, në momentin që i do me regjistru biznes, fillimisht është mirë me determinu, me përcaktu, se qëfar loj biznesi do me u me hy, si qka, fillimisht si qëfar statusi me pasi biznes.
na zakonisht i këshillojmë, përveç nëse jenë shumë dvogla dhe dënë thjesht me metë si kështu konsulent individual dhe nuk dënë me u zhvillu tutje, po zakonisht këshilla jonë është mu regjistru si SHPK. Në aspektin tatimor nuk është se ka shumë dallim forma e regjistrimit, po në aspektin e përgjegjësisë SHPK-ja është më e përshtatshme për shkak se përgjegjësinë financiare, në rast se nesër nuk mundesh mi najt mrapa aty në çasoj kompanie, do të thonë se mundesh mi pagu borxhet, ti përgjegjesh vetëm me pjesën që ti e ke investuar si kapital në SHPK. Në ndërkohë, si person fizik, si biznes individual nëse regjistrohesh, ose si shoqëri, në rast se përgjegjësia është e pakufizuar. Më dhe në rast se ti nuk mundesh me këthy një bargj, atëherë ti dush mu përgjegj me krejt asetet individuale që i ki. Kështu që zakonisht për me qenë sa ma e limitu me përgjegjësia, na zakonisht i rekomandoj me hap SHPK. SHPK-ja nuk do me thonë me qenë biznes i madhë. Po, si SHPK-ja... Konceptohë që ashtë, po, si të SHPK... SHPK-ja mundet mu kryu prej një individit, mundet mu kryu prej disa individve, mundet mu kryu edhe prej dy ose ma shumë entiteteve. Në veti është, si me thonë, ligje e parashes si persone, që unë person juridik, koncepti kështu profesional, quhet si person juridik, që do të thotë pronart edhe biznesi janë të ndamë. Mm-hmm. Do me thonë, ata janë pronart që aty në aksioneve, po pronart dhe biznesi nuk janë një, si kur që është rasti i biznesit individual. Okay. Të shoqërit aksionare, pastaj ajo është diçka tjetër, aty tani është me aksione, që është maje, është diçka që duhet me pasë edhe ka kërkes për kapital për me regjistru. Në ndërkohë të SHPK-ja, kapitali për me regjistru është zero, nuk ka minimum kapital që është ka qenë maherët 1.000 euro. Mm-hmm. Këtu që SHPK-ja është diçka që është maja përshtatshmja edhe nëse e hopë edhe si edhe një individ nëse e hopë një biznes, nëse normal ki plane për zhvillim, forma ma e mirë është për me shku me hapë një SHPK. Normal, tash dokumentet për me hapë një SHPK dhe me hapë një biznes individual jenë ma komplekse, për shkak se duhet statut, akti themelimit, jenë disa dokumente, në ndërko biznes individual të e hapë me një formular, mm-hmm. po që në aspektin edhe të zhvillimit, me në edhe të mentalitetit, që të një vizionit për të ardhmen, që e ka se cili kur e hapë një biznes, është mirë me shku me SHPK. Na e dim për shembull praktik, ka biznese që janë themelu, po themi në vitet e hershme 2000 ose ma vonë, si biznese individuale dhe sot ata qarkullojnë me miliona, në ndërkohë i regjistrum si biznes individual. A lejohet, komplet... Po, lejohet, se... Dhe nuk ka në elime deku, jo, shkër SHPK-ja deku, okej. Okay. Ti, si biznes individual, më nëshme qenë në ATK, se pastaj, kjo është pjesa e RBK-s që është klasifikosh. Masarej, në ATK është klasifikim tjetër. Në ATK, do më thonë, je korporat e vogël, nëse ti regjistrohesh si SHPK, po nuk e kem rri limitin prej 30.000 eurove qarkullem, mm-hmm. ose korporat e madhe, nëse ti je si, i regjistrum si SHPK, po e kem rri limitin mbi 30.000 branda vitit, ka qenë 50.000, 50.000 ka qenë dhejnë 2019, prej 2, shtatorit 2019 është 30.000. Po, i cili është pragu i njejtë për më regjistru edhe për të vëshë. Në ndërkohë, si person fizik, si biznes individual, si kur të korporata, dhe të bizneset individuale, më nëshme qenë i vogël, që është dhejnë 30.000, edhe më nëshme qenë biznes i madhë individual, që më nëshme qenë mbi 30.000, edhe me qenë biznes i madhë individual. Forma e regjistrimit nuk është se ka shumë dallim kuptimin e trajtimit për çështje tatimore, përveç se bizneset individuale tatohen me shkallë progresive, me thonë, ato jo shkallë që është 4, 8 dhe 10%, në ndërkohë bizneset korporatat, personat juridik, e kanë direkt me norm të shesht prej 10%. Artë o registru biznese, morëm numërin,
e ditën në çfarë lloji në aspektin e kontabilitetit, çka vazhdon pas kësaj faze që me çka foli shpendi? Çka do të më pas parasysh në biznes? Okej, okay, masi a hinë në kontabilitet son pyta edhe kur pim kafe, a hinë çto edhe kontratat me punëtor, pagesat? Po, realisht hinë se ti dush me i nol edhe me i pagu përmes kompanisë, tatimin në pagë. Okej. Okej. Pi stresoj këtë. Masi që je regjistruar në ORBK, hapi i dytë që dush me bosh me qel në vefaqe të administratës tatimore, dush me u regjistru online, e kanë edi sistemi online. Do të thonë dush me hap, çajo hapet në numrin tonë unë këtë biznesit, do më thonë hapët si logan. A që numëri unë e biznesit, është numëri fiskal e numëri biznesit, o ke tjetër që i bo dy atash? Bashkë jëmë bo. Okay. Për para kanë qenë të ndome, do më thonë biznesit e kam pas numëri fiskal me 6, e kam pas numërin e të vëshës nëse jënë kënë të regjistrum, dhe tashte o hjekë që kënë numëri fiskal edhe është numëri unik, që është edhe numëri fiskal edhe numëri unik. Është numëri me 8 edhe nëse ki je i regjistrum të vëshë, e ki edhe numërin e të vëshës që fillon me 3. Tash me qitë numërin me 8, ti regjistrosh në sistemin online të administratës tatimore dhe automatikisht të hapët një logari tatimore që është namër të biznesit përmes së cilës ti ki me u vetë deklaru, ki me hi dhe me kalzu, sa i ki të hyrat, sa i ki shpenzimet, sa i ki sa punëtori ki, me au deklaru në baza mujore, një sen du të me di që tatime deklarohen në baza mujore, për shemot, qka deklarohen në baza mujore? Ki punëtor, hine, e qeli online, i ke marrë dy punëtor. Në momenti që i ke marrë që ta dy punëtor, për para ka qenë, e ke plëcu një farë formulare dhe ke qunë atë këtë thonë në ko marrë qitë punëtor. E tash mo nuk ka nevoj me qështë atë formular, dhe më thonë mënyra e vetë me qështu e lajmëron administratën të atimore që ki punëtor është hem për mes sistemit online, e qëtë në list, në një Excel, emrin, bi emrin, numërin, në letërin eftimit, kalëzën sa e ka pas po agën brotë, tregon në një farë forme, a është punëtori regull, apo është konsulent, se dhe më thonë, në qofë se ti e të punu, unë e punoj për shambull për ty, edhe punoj edhe për një firmë tjetër, në momenti që punoj për firmën tjetër, taksohna direkt me 10%. Në qofë se jam punëtor i këto, taksohna diri në 10%, po varsës për i shkollës tatimore, dhe më thonë, që është pi 0 dhe 10 0%, pi 10 dhe 250 është 4%, edhe mandi është 8 dhe 10. Dhe më thonë, varsesht... Ma shumë të 10 paguet, po, dhe më thonë, po. Që ajo po të thonë, përshata... 5 punëtori... Për kontribute është 10%, 5 e pagun punëtori, 5 e pagun punëdhënëse. Mirë, po, këto nalën, si obligime, si pagesa, i mbesin punëdhënëse. Dhe më thonë, punëdhënëse, përmes logarisë vetë, e ndalë punëtorit, janë alë prej rrugës, edhe e grumbullon edhe e pagun në administratë tatimore, është e obligun punëdhënëse me pagu. Oh. Dhe më thonë, pagesën e tatimeve dhe kontributeve bashk e bën punëdhënëse. Edhe informata që shishkon administratës tatimore është përmes qasaj listës që dërzohet online në sistemin edit të ATK-s. Dhe më thonë, nuk lajmërohen punëtor, mirë po plëco që ajo listë, tregon sa ki numër të punëtorve, sa i kanë pagat, edhe përmes saj tregon sa janë obligimet e tua për tatime dhe për kontribute dhe mandej gjenerohet një farë fletë pagese përmes cilës biznesi shkon në bank, gjithçka tash është bërë online dhe çato pagesa paguhen online, nuk ke nevojë më me shku fizikisht, janë llogaritë veçanta. Që kjo është me lajmëruar me ATK-n ku çe ke bëu pagesën, a shkon automatikisht? Jo, shkon automatikisht. Krejt momentin që ti e bën çat deklarim online, krejt është automatike. Do të thonë, më kur gjë nuk ka fizike, krejt është automatike, që besoj që një sen shumë të mirë që e ka bëu administrata, edhe pse punojmë kemi probleme të ndryshme me administratën, është zhvillimi i tyre në formën elektronike që është jashtëzakonshëm. Besoj që është shumë i mirë dhe neve na ka lehtësu tepër shumë punën. Do të thonë, hapi i parë është ky. Mandi hapi tjetër është deklarimi që bëhet në baza mujore, dhe më thonë deklarimin për paga dhe pensione e bën në baza mujore edhe e pagun gjdo të 15 për mujin para prak. A të dhe një herë stosë. Okay. Për shambull, une e jënë pagu një janar, ti ke marrë më në punë një janar. Taksat e mija, ti ki kohë me i pagu dheri me 15 shkort. Okay. Do të thonë deri më 15 muaj të vijus. Po, muaj të vijus për muajin para prak. Okay. Do të thonë që kjo është deadline-i për tatimën paga dhe kontribute, nëse ki qiro është deadline-i edhe për tatimën qiro, nëse ki marr persona jo rezident, edhe ajo deadline-i është deri me 15. Mm-hmm. Në qoftë se e ke kalu qarkullimin dhe je regjistruar në TVSH, edhe deklarimi për TVSH bëhet në baza mujore, edhe deklarohet në datën 20 të këtij muaji për muajin para prakë. Çto do shkollë të folke? Sonalke. Po ti po më vetë. Besoj që po më kuptani. Po, pa kuptu, po. Edhe, do më thënë edhe ajo paguhet, ndërso
Tatimi në fitim paguhet në baza 3 mujore. Edhe janë dy forma, është forma me parashikim, edhe është forma që e rrit fitim. Tatimin, obligimin tatimor të vitit kaluar që e ke pas, për shkak të bëu pas qyrat financiare, e ke pas sa ke qenë në fitim, çat 10% tatim, tash çat tatimin që kimë pagu, e rrit për 10% edhe e pagun në këste çdo e para pagun. Do të thonë tatimin në fitim e para pagun me 4 këste gjatë vitit. Edhe në fund vitit i bëhen kur i bën pas qyrat financiare e këshyra, ke qenë në fitim, a ke qenë humbje, nëse ke pagu më shumë, atëherë automatikisht barazohesh në fund vitit. Një sen që unë dashtam hundërlidh me programin është që për shembull pasqyrat financiare deri gjithmonë kanë qenë kërkesa administratës tatimore, por shumë nuk i kanë dërzuar. E tash administrata tatimore setin e pasqyrave financiare e ka bu online, edhe je obliguar në fund vitit me plotësu krejt setin e pasqyrave financiare online. Që i bjen që pse më përdor programin që thë aty kundërtëri kontabili. Pse më përdor programin që tepër e rëndësishme se është vështirë me kriju krejt setin e pasqyrave financiare me Excel. Te e krijon, mirë po një punë që e bën për 3 ditë, me program e bën për 1 ditë. Kështu që është shumë e rëndësishme, po edhe që kjo është një obligim që i del bizneseve. Vjos, na shtata krejt çdo që kemi plotësuar pa problem, veç isha dalë është ako mekanizma lehtësues. Pra po them po kthera te biznesi startup, për shembull, më një herë është në ako në far periudhë testuese në trial, më shura po. Po dhe çto se e di që ka shtete që kanë për shembull në fokus zhvillimin e biznesit startup, kanë politika që thonë për shembull 2-3 muaj të parë i liru biznesi obligime në yshë me pa apo dheza, apo dheza, apo dështan? Po, për mene, nuk kanë amnistin, do më thonë, nuk ka letësina tila, me sa e dione, sepse... Po që ta s'po regjistrohen? Jo, po dhe, ama nanën tjetër, për shambull, për atë kënë është okej, se edhe nëse, për shambull, i ke zakonisht kërë e plëcon këtë statutin, kërë të bënë regjistrimin e biznesit, e deklaron një ose dy punëtor. Edhe nëse si ki, ata i deklaron me 0-0, është okej, nëse nuk i ki, nuk e di që penalizohesh për që ato, po dush pa tjetër me deklaru. Kjo pak me thonë letësi, po zdi, as kjo së është letësi se prap dush me bo, po për ndryshe nuk ka letësina, por ka, unë tash zvoni kom dëgju që atë këja, një e dini nështë të mami, se përnojnë qdo ditë me ta, bunje dhe këshillime për biznese, i këshillojnë qysh mos me gabu. Ato jënë shumë të rëndësishme, për shembull me kërku këshilla, mund ka ndodhë personalisht disa herë, kom kërku këshilla për disa raste të caktume me më këshillu, kjo është një lehtësi, për shembull si jënë shumë bashkëpunus edhe dojnë më kujdesi jo mos me bo gabime gjatë procesit, për ndryshe mi ik, jo po me pas lehtësira, jo, sepse janë të regullu me shumë specifikume, qështë janë me shkale, me krejtë këto janë specifikume. Po këtë ideja është që në start, më pas që to parasysh. Edhe këto deklarimet e tatimeve, qështë përmendë e arta, janë mjaftë mirë, dhe më thonë, bohen online, shpesher mund ka ra ka biznesit që vetë e deklarojnë. Dhe më thonë, si vynë asë këntë, më falë një, po si vynë asë këntë avilisti, të pak të më përdo të të falë. Po më jo besu që i mbrojt ashtë atë dëmë. A di që ka? Jo, ka disa dheri sa ti marrin hapa, se sidomos fillimin pe kanë shumë të vështirë. Edhe po mësohen fillim, po mandej kur hynë obligime matë mdhaja, në shumë matë mdhaja, në punëtor ma shumë, jo që i raja këto, ndjehet nevoja, dashtë, nuk ka shansa me ikë kësaj pune. Po përdu me thonë që është e letë njëra aplikimit për mes këti sistemit EDI, sepse që ajo... Sepse atë këja vetë e kalkulon shumën, për shumën, sa këtë pas të ardhëna këto 3 muj, e qëtë shumën, edhe vetë e kalkulon sa duhet me zbrit ato, edhe shkënë në sistem. Por, me mpytë mu, për shumën, që a ju kështë akshilu bizneseve, gjithmonë është mirë mu konsultu. Thjeshtë vishë për nësë me bo gabime, sepse është obligim cilit nuk duhet, asë nuk mundem e mi këti gjërështë. A me shtu di shka tjetër? Jo, okej. Po bërëm? Tash, na folim gjithë për vojës, me klienta, me bizneset, treja që kam fillu, kështu që ka njerë, kur të bojmë një instalim të një softwareit, programit, ma bojnë, a ka mundësi
unë mi majtë vetë letrat, adin, kontabilisin me hek ose mos me majtë. Nuk, adin, me marrë një shembull më thjesht, është si me marru një shtëpi edhe pa mi e shtërti, adin, dush me pas, edhe nëse din pak vetë, dush me pas një konsulencë, dush me pas dikan që konsultohesh, qysh me bo, që ka me vepru në që trast. Do me thonë, ti veglen për ki, qysh me ishti dhonat, po nuk e din që ki me bo. Sepse ka njerë neve në bon edhe pytjet financave, qysh me deklaru që ka me bo, që është jashtë domenit tonë, jashtë përgjithsive tonë. Kështu që... Konsulencë. Qështë edhe vjosa pa konsulencë një biznes i ri, nuk është shtirë, nështë ta për fillim po, për në momentin që rritët, i rritën numëri punëtorve, i rritët qarkullimi, i rritën klientat, duhet dika, edhe në blokohet, kështë që punës me orte qaj moment edhe me dollë kështë tani në atë kë, edhe në tati me krejtë. Me gabu për shembull me mendu se pështova këtë vit, pështova në i vit, se ATK-ja me ligje ka dhe retroaktiv mundet marrë mi u kontrolu, përqatojnë edhe këto evidencat pëse duhet mi mbajt. Se her do kur vjen, edhe den 6 vjet, vjen edhe mas 6 vjetë i thot ju kërkon dokumentat, fakturat që në shu, që që në raportu të atimet, më thonë kur në asni moment më zdyshoni, më thonë nështë nështë a para 2010-ës, diçka kemi mujtë me buve që mandej me ardhjën e ligjeve dhe është shumë e shtrëngume, po edhe jënë kryu mekanizmat mbrojtë, të më thonë është mjaft mirë regullume, edhe kuadri ligjor, edhe mënyra që është funksionojnë, edhe mekanizmat jënë mjaft mirë të regullume, kështë që me pas kujdes gjithashtu edhe këto derin 6 vjetë është edhe mbajtja evidencës, e këtë në dhënave, 6 vjetë që duhet pa tjetër miru i dokumentet para se mi prishtë. Shpend, no, mune vishë më vazhdu me plëcu, po në a e hinë se nështë ta në këtë abilitet, në përdiqë përdhësitë se kë, për shambull dhe kemi të pak të një ose dyherë në vjetë audit. Dhona, kur kreon kushtet e një biznes me bëhë audit, që ka ka obligime tjera që nështë ta harru mi përmende i shtash? Nështë ta veç me fillu dhe me thonë si hapi par kërkesat minimale që janë të mbajtjes të librave të kontabilitetit që është për një biznes të ri që normalisht si të regjistrohet të intereson se çfarë evidencë kontabil duhet me pas në momentin që regjistrohet. Normalisht edhe ligji e parashet që i shkallëzon, domethënë bizneset ato që janë deri në 30,000 dhe ato që janë mbi 30,000 që e përmendëm më herët. Ato që janë deri në 30,000, thotë ti dush me pas pa tjetër një libër blerje, libër shqitje, evidencën e punëtorve, libër në arkës, libër në bankës. Dhe me thonë, qëto jenë 5 dokumentet ose evidencë kontabël që ti dush me pas nëse nuk e te i kalion pragun prej 30,000 eurove. Këtu, të që kjo kategorie biznesev është nështëta ne me quajt ashtu tolerancë, që ai mundot nështëta edhe mës me pas kontabilist, ose me pas një kontabilist ma të lirë, edhe mës me pas nështëta program, se edhe është diçka që menagjohet nështëta edhe në Excel, edhe pse nuk rekomandohet, po mundot më shty. Momentin që kalon pragu 30,000, përveç këtyne librave që kërkohet, automatikisht vjen shprehon, thot duhet me pas llogarinë e kapitalit, duhet me pas regjistrimin këto double entries, regjistrimi dyfisht. Do të thon debi kredi që duhet me prek çdo transaksion. Mm-hmm. E normalisht ti debi kredi çdo transaksion me Excel nuk mundesh me bë. As nuk mundesh me bë si pronar i një startupit, po që automatikisht vjen shprehje masanej software edhe që do të thon pak a shumë është edhe kërkesë edhe ligjore ti me pas një kontabilist edhe një software. Plus që përveç anës tatimeve, se na deri që tash në fillim për mu këthy krejt të ku fillum diskutimin, tha, e përmenem që kontabiliteti shfrytëzohet për grupet ndryshmet interesit. Më thonë për tatimet, për bankat, për publikun, për menaxhmentin, edhe përmenëm kryesisht të fokusum të kontabiliteti tatimor, për shkak se është pjesa ma e ndishme me qujtë kështu. Mirë po nënën tjetër është edhe pjesa e kontabilitetit financiar, që ti përveç anës tatimore, që është pjesa që kërkohet prej shtetit, ti edhe ki pjesën që kërkohet prej
pronarëve të asaj kompanije që dojnë me ditë rezultatin e kompanisë, plus që në fund vitit, nëse ti vetëse e mrin një stad të caktuar, ti bosh edhe interes për publikun. Do të thonë ato pasqyra financiare duhet me paraqit një, si me thonë, situatë reale për publikun. Tash, po marim për shembull kompani që janë shumë të mëdhaja, ato edhe kërkohet edhe mi publiku pasqyrat financiare dhe mi auditu. Tash, te pjesa e auditimit është kryesisht për bizneset e vogla, te kategoria 3 bizneseve të vogla, që kanë gjiro, qarkullim, mbi 400.000 euro, edhe që kanë asete 300.000 euro, numër të aseteve. Që këtë llogaritë biznesi vogla? Që këtë llogaritë biznesi vogla në bazë të ligjit për raportim financiar. Okej, okay, okej. Okay. Pe që saj filloj, se tash e kanë ndryshu me ligjin e ri, ma herët është një vetëm auditimi, tash është auditimi dhe rishikimi. Dhe me thonë, nëse je biznes i vogël i mesëm, i vogël, po i mesëm në ato tri shkallë, ti kërkohësh me bo rishikim të pasqyrave. Nuk është taman auditim, duhet me ta bo një person që është i certifikum si auditor, por që nuk lëshën opinion të auditimit. Në ndërkohë, të biznesi i vogël i madhë, dhe më thonë kategoria e tretë, edhe bizneset e mesme, edhe bizneset e mëdha, ato kërkohet pastaj më auditu, edhe pasqyrat mund të nënshkru prej kontabilistit të certifikuar. Këto janë ndryshimet që janë bë prej vitit 2018 ose 2019, tash s'e di. Pi vitit 2019 kanë qenë. Edhe një nën pyetje shpend këto se kur duhet një biznes më pajis me arkë fiskale? Për të arka fiskale, ka, si me thonë, është ta një keq kuptim, se me ndohët që arka fiskale, klasifikosh për arka fiskale, në momentin që ti shet me cash. Në me thonë, në momentin që ti kishitje me cash. Në fakt, në legjë parashijet se gjdo biznes i cili është i hapun, në me thonë, objekti ti, pika e shitjes ti, është i hapun për publikun, a i kërkohet me pas arkë fiskale. Do me dhe në moment që ti, si konsumator, ki qasje në objektin e ti, me shku, me bled diçka, me marrë një shërbim. Edhe vjo të vishë prekshën, po edhe shërbimin. Po, edhe shërbimin, a i duhet me pas një arkë fiskale. Normalisht, në praktik, kjo nuk mundet më realizu, për shkak se tash ti në zëshkon edhe një bankë, e bën një transakcion, i bjen që i mbazë di definicionit, a i për njerë duhet me të lëshu kupon. Për këtë arsye, e di që ligji është në plotësim ndryshim, edhe kanë qu vetëse draftën, e kemi rishiku, edhe me ligjin e ri, ka më bo që kupon fiskal duhet të mulshu vetëm nëse i shet konsumatorit final. Dhe institucionet që janë të regulume prej regulatorit, këtë rast bankat, kompanitë të sigurimit, sene, mu përjashtu prej pe i kërkesës për lëshim kuponit fiskal, që është e përjashtum edhe ndërmarjet publike. Se normal, ndërmarjet publike që vinë me njësor, që të vinë me atë matësin, fatura, rryba, uji, këto, normalisht nuk kërkohet më lëshu kupon fiskal, për lëshot ajo fatura për ati printerit termik, që është e gjatë, ajo e keskës që të vjenë. Edhe shërbimet e konsulensës, që ashtu atëherë duhet, për shambull, gofron konsulensë, për shambull, jo, ose shërbime ligjore, ose diçka. Shërbimet e konsulensës. Se ka të debat me avokat, për shambull, ATK ja ka kërku specifikisht prej avokatve, edhe ka qenë debat bashkë me ATK-n. Besa edhe mjekët për kontrola. Edhe mjekët, po. Edhe notere, e kjo është halo, edhe halo është në procesë si për muzit, kjo. Po. Halo si kemi mshu vive që është. Unë e kumë komentu draftën e fundi që i ka ardhë vjetë, ka qenë që ajo që gjdo kush që i shetë konsumatorit final, pavarësisht me cash apo me bank, për mes bankës, kërkohet më lëshu kupon fiskal, përveç ato që jenë të regulume prej BÇK-së edhe ato që ofrimin e qati shërbimi ose mali me qujt, e ofrojmë për mes njësorve, për mes qatyne madzve, që gjenë këto kompanit publike. Për ndryshet gjithë tjertë,
të paktën në chat pik, tash normalisht ajo diskutu dhe ka mundësi që ka ndryshu, po deri në chat pik ka qenë kështu. Kjo pastaj e rregullon shumë, po mendoj, shumë dilema i zgjedh, se plot për momentin kompani që duhet me lëshu kupon fiskal, fakti që nuk pagun me cash mendon që përjashtohet prej kuponit fiskal. Po, okay, natash të kisha dasht me përmbyllë qitë pjesën e parë, për më këthy pak edhe me që kanë ardhë, një bashkëpisedim, pyetje që kanë. Po, pyetja e fundit për qitë pjesë, për kretë juve është, se nuk ka bu pikë shumë komptarisht. A mirë më të rekë që të kënë përqinë një atrusit a ju. Po, se veta kom qef a ju, se kisha kej krejtë. Vesh nërsa një spjegim profesional, a më ofsh mirë a ju se të ekipatu, pajtomi, krejtën, komentet, mjetjat me lujnë dhe rolin e vetë. E di që është shumë e rrezikshme, nuk mendojmë që kemi më plak, po pak a shumë është kontribut që japim na. Shpejt ja nisim me ty mase. Okej, ne se tash na është kjo pak jashtë kështu domenit. Jashtë. Ton. Po un po mendoj që me qenë se është kohë kështu kogja krizë me qujt. Mënyra më e mirë për me stimulu konsumin është me hedh parën treg më shumë, kështu që Upomenaj që... Nëse menon për një të ardhme, ma mirë është milion. Problemi është këta po thojnë... Ka përndështar që nëse hedhen pare ma shumë, rritet kërkesa, rritet në qmimet edhe ma shumë. Po. Qysh ndodhe me mvojnë. Po. Oke. Jo, kje kështë nështë ta pak me thyje, veç me shumë pak ma fanë. Po, fajmë dhejë, nështë ta një durat rukite për këtë pjesë parë. Këtë pjesë rëdy të këshim hopë. Kush do me marr fjalën, veç na tregoni për shkak se duhet mikrofonin për shkak të videos me marr zonën. Veç prezantoni edhe vazhdoni me pyetje qoftë me koment. Edita. Përshëndetje, unë jam Salis Aliu, startup në ICK, edhe unë kam tri pyetje, kështu që mos më lënë rreth në të tjerë dhe ta kryj me fillim, s'tani sun vjen më. Pyetja parë është kjo strategjia e cashback-it që funksionon jashtë, po në Kosovë nuk funksionon. Dashta me ditë paga shumë për çështën e kontabilitetit edhe çështet legale të saj qysh kish mund të funksionojë. Unë kam paga shumë një ide që po duam të përshtat në biznes temin, po nuk e kam të qartë plotësisht, nuk po mund të gjej material që funksionon tamam për mua. Pyetja e dytë është çka nëse kit punëtor ti kisha pas si kontraktor, do të thonë që e kisha bërë kit outsourcing punën. Qysh kanë që pjesa e zhvillimit të biznesit. Ata apet me një mënyrë konsiderohen si punëtor, por nuk janë. Janë si kitë që kjo puna është ka e bajën e bot outsourcing. Edhe te kuponat fiskal, kur eksporton produkt, a du të me lëshu kupon fiskal. Që të tripit janë. Por më nuk se në stokmi të sigurët, kështu se... Ok, te pjesa e cashback-ut, unë e kumë pas një përvoj tash vonë me administratën tatimore për pjesën e cashback-ut, është tash spedia është rasti njëjtë, na unë që rekom situatën, është që një prej institucioneve financiare ka lidh marveshje me tregtar, caktum, në kuadrë të cilës të thotë që nëse ti blem me një prej këtyne kartave që aty një institucioneve financiare, për cilës pi që asaj që i ka marveshje, tregtari, për marrë shambull tipik, njona për i këtune marketeve më dhoja, shkon e blen të azom 1 euro një produkt, ajo në fund të mujit, nëse e blen që atë produkt për 1 euro, ajo ty t'i këthen 2% që asaj vlere, që ajo e konsideruhet si cashback. Do me thonë, marveshje ashtë që ajo në fund të mujit i mbledh krejt që atë bonus, edhe në fund ja këthen konsumatorve varsisht se sa kanë ble, në formë të cashback-ut. Jo në formë të zbritjes në fillim, po në formë cashback-ut. Dhe përgjegja e ATK-s ka qenë që ty të lejohët qaj cashback-un në fond të mujit, e cila ty t'i zvoglën të hyrat, normalisht, se ti keshit 1 euro, po i ke arktu veç 80 cent, po thejmi se 20 cent ja ke këthy ati në fond të mujit, edhe të lejon me reduktu edhe të vëshëm për qatë vlerë, edhe me reduktu tatimin fitim, por që duhet me lëshum fund mujt një fatur me minus. Për pjesën e cashback-ut. Më thonë që duhet fatur me minus.
që kjo është koncepti parashëm i cashback-ut që unë e kom ndjek. Tarspedi, situata është e ngjajshme. Parashëm është një vetë që unë kam fund viti. Do të thonë këtë përfitimet që ka bën prej një klienti që unë marr, në fund viti ti kthehet një cashback. Po. Ai mënyra marketingu do këtë tjetër, po i kthehet një cashback në fund viti të shkaku që po. Tash ti në fund vitit që ato mund është me lëshuni në faturë korrigjuese ose credit note, ku ti e zvoglën të hyrat që ti kishi që ati klienti, i cili automatikisht ta zvoglën edhe të vëshën e logaritur nëse je i registruar për të vëshë, edhe e zvoglën normal edhe borgjin që ta ka i ty për shkak se ti vetë se ke vendosë mja falë që atë pjesë. Mja falë, me investu në mardhonjën tane me klientë. Pytja e dytë sa i përket kontraktorëve, kontraktorët nëse i ki mrena venet, ata në momentin që jenë persona fizik, ata dushmi trajtu si punëtor. Pavarësisht, aja u përcaktën kontrata të shërbimit, a kontrata të punës, ti dushmi trajtu si punëtor, mi shtin list pagav, mi au pagu tatimet, kontributet pensionale, gjitha. Shkolla ju ndryshon, do më thonë, shkon direkt me 10%, se varët a jënë të punu, garant ata që jënë konsulitat, punojnë edhe dikun tjetër edhe të te që t'i apin shërbim, që është i tatën. Pytja e tretë se... Në eksport. Po jo, në eksport ajo shkon normal me dokument eksportit, dokument unik doganor i eksportit. Është mal apo shërbim? Jo, mal është mal. Mal, normal, jo, mal i shkon për mes procedurat doganës, plëcot aji Dudi, i thojnë dokumenti unik doganor. Faleminderit. A ti apim, në qëto tri pytje e janë tjera? Ja, të pytje e dy. Oke, hajde, po, vështë tjera më shta. Qëke pjesa e shërbima? Po, jo të qëke pjesa e punëtorëve nëse i kontrakton. Pse ka përgjithësi kompania me pagu kontributin kur atave të seansë që si është të bo këtë punë është të bo të sourcing. Por shkak se ty të thotë, nëse merë shërbime prej një e qujnë ata person fizik jo afares, do më dhoha nuk është i registrum, po ty t'jep shërbime si individ, ty thotë ata dush me trajtu si punëtor. Në momentin që ti e trajtën si punëtor, atëherë ty t'lindë obligimi 5% mi andalë kontribut pensional pi pagës brutë dhe 5% me pagu ti mbi pagën brutë. Që kalojmë tani të ligjin mbi pensionet. Okej, pyetje tjera? Kristian? Tërë së pari për gëzaj për këtë panel dhe falinderit për këtë informatat që mushme. Unë jam Kristian Ramaj, jam jurist përfaqësuesi autorizum për pronësi industriale. Unë e kam një firmë të vogël ligjore, me cilën operoj pa kupona fiskal. Tash edhe atë këja kam mësuar një varë deklarate, që personi, do më thonë, nuk kërkohet pajiset me arkë fiskale. Edhe ta jepë edhe mështetjen ligjore, do më thonë është ligjë për ATK në një uzem administrativ. Që ka kom ba une për bizneset e vogla, kam ba marveshje me kompanin mikrofinansiari jo bankari, që është kapitaleria, edhe faturat e mija paguhen direkt në pikën ma tafërt kapitaleria në Kosovë. Edhe tash kapitali çdo muaj e dërgon një raport, edhe më del në e-banking llogaritë bizneset çajo pagesa e faturës prej klientit tem. Do të thon tash në këtë rast unë e kam kaluar, e kam transformuar prej kuponit fiskal në faturë të rregullt, po që nuk paguaj domthon me cash mrena në zyre. E dashja domthon veç me dhënë një sharrim se për biznes edhe biznes nuk ka nevojë domthon me u pajis me arkë fiskale, nuk ka kusht. Sa do që tjetë shumë, do më thonë, e transakcionit, po, B2B, do më thonë, nuk ka nevoj për arkë fiskale, që me ditë në shtatë atyre që ofrojnë shërbim ose produkt. Kurse kur kemi të bëj me persona... Përveç nëse është transakcioni me cash. Po. Nëse transakcioni është me cash, dhe pëse B2B... Me cash është derin 500 euro, nëse si jam gabim, po, 500 euro duhet me u pajis me... Jo, mbi 500... Dhe në 500 euro, ai nuk guxon më shumë se 500 euro me shit me cash heq. Nuk guxon me pranu, B2B. Po pavarësisht vlerës, nëse transakcioni është me cash, duhet pa tjetër kupon fiskal edhe në fund faturën që e mbulen që atë kupon fiskal. Qartë. Edhe unë tash i pata dy pyetje nëse më lejohet. Para, qka nëse e kemi një biznes individual që gradualisht ka shku të rritë edhe ka konsideru që gjatë rrugës me u shëndru, me u transformu, me kalu në SHPK. Qka duhet me pas parasysh tash qaj biznesi që përbënë me një farë mjërë një lejtë tranzicioni?
cilët nështë janë ato sfidat ose pika që duhet me u fokusu ma shumë, ose duhet me pas këshilla prej anës statimore, ligjore dhe fiskale ose kontabilitetit. Edhe si pytja e fundit është qëto pagesa që e përmeni shumë mirë arta që tashtë i mundësojnë komplet me e-banking e këto gjana. A është që obligum që biznesi me rujqa dëshmin e pagesis faturës në rrasë se vjen një kontrol, po thojmë, hipotetikisht mas 5 vite, 6 vite, se nuk ka komunikur në ashtë ta mirë sisteme dhe delqin, nuk është pagu e realisht është e pagu me ja. A duhet tashtë na me mbaj, dhe më thonë një regjistër, mi pas ato dëshmit, apo mi aftar në bo një banking edhe i lajmë aty. Mas në jena mu me nru në ashtar dhe bankën e ta që shmi a ban për me verifiku që ata. Okay, po fillemi njerëve që të pytjen, po kyshna që të pytjen e dytë. Në kushte normale, je i obligu me rujt, në një farë forme, për para ka pas shumë probleme, kur është bo pagesa, nuk është procesu, nuk e kam prek logarimi, në mirë, po që tash bankat i kanë logarit taksave dhe kontributeve të specifikume, dhe të kur hen, bon pages direkt për taksa dhe kontribute dhe që ajo brenda 24 orve hen në sistem. Edhe në qofë se nuk e ke rujt të flet pagesën, ose dëshmin të e ki gjendjen e logarisë bankare që mund është mi dëshmu administratë statimore me qatë gjendje, edhe nëse nuk e ke rujt. Për qëllimet tua që me qenë ma korekt ndaj biznesit dhe ndaj vetës, është mirë mi rujt, mirë, po edhe në qofë se nuk i ke rujt edhe e ki dëshmin që e ke pagu për shembull për mes gjithë logarisë bankare, se shqies i transakcion, mi afton për administratë statimore dhe mund është mi dëshmu. Po, këto kanë qenë probleme që kanë ndodhë dhe nuk janë të ndodhë mo, për eksperiencës tonë që e keme, pagesat procesohen shumë mirë. Në sistem nuk është problem që është të ndodhë, mëj me thonë një 3 vitet e fundit shumë rallë ndodhë, se shumë shpejt procesohen pagesat. Ndodhë me institucione që e paguin direkt në bankë qendrore, që janë, po jo me biznese, kështu që nuk besoj që e keni këtë problem, se për eksperiencës e di që nuk ndodhë. Po nuk e ki obligative veç për veti nëse donë me rujtë, se me një gjendje të shmanë. E ta shkjo transicioni prej biznes individual në shumë, që ka me pas parasysh? Te normalisht, kjo që kënë ndryshimi do të fillimisht më bu në RBK. Do me thonë, fillimisht do të më bu në ndryshim ligjor. Edhe në momentit që ti bën ndryshim ligjor, në kuptan që atë numër që e ke pas me 8, ki me mbyll, kompaninë e vjetër, edhe ka më hapë një kompani ere, mirë po krejt balancat tatimore, borgjet, balancat e kontabilitetit të bartën të SHPK-ja. Qa duhet me pas parasysh, qa parashjet me legjër, se nëse vitin para prak ki humbje të mbartura, që ti dënë mi thy kundrejt fitimeve në tardmën, nëse ka ndryshim të statusit kompanisë, nga person fizik, që është biznesi individual, në person fizik që është SHPK-ja, nuk mundet mu barë qaja humbje. Për ndryshe pjesa tjetër nuk është se ka nëjë përveç aspektit procedura, normalisht që duhet masane biznesi individual mu mbyll, fillimisht duhet mu mbyll në ATK, duhet mu paraqit në gazet 30 dit nëse ka dikush pretendime, është ma shumë në aspektin procedurial, do më thonë se sa në aspektin ta mën në kuptimin e impaktit, përveç humbjes. Me kontratat me punëtor me undruta, sepse kemi pas si biznes individual. Po, normal, normal. Qatë procedurat krejt? Krejt do të mi krejt, po. Gjithë shka do më thonë sikur më kam biznes i ri. I ri, po. Ata më fillim nuk e kanë leju qëtë mundësi, do më thonë do është me mbyllë ato, me hapë këtë tjetërën, po për i kërkesave të shumë ta, e kanë boqat mundësi që ti me kalu, për shkak se ki biznesi që kanë emën edhe kanë 25 vjetë tradit të operimit si biznes individual, ta shaj me mbyll atë biznes është edhe në aspektin emocional pak problem, kështu që për qatë arsye ja u kanë mundësu qatë me hop tjetërën edhe me transferu. E dëvaria bankore është petë madhërën me mitë e njëtë, apo? Po, vetëm shkanë, po, mi të regu. Oke, falemderit për pytje, Kristian. Kemi pytje, komente tjera? Oke, pish prezentu është një të lutë. Unë jam Ditlu me Hoxha. Deshë dhe me pas një pytje, dërlidhët arta dhe mburimi, jo që përdu mi ju këthy në debat për apjume, se u pajtutë. Kështë, a ka tendenca mu bu një program prej një firmës, shembol të ashburimi për facën një loj program, për financa, mu bu vetëm një program,
Tash mos më përdor lloje të ndryshme të programe prej firma ndryshme. Tash ai shkon e pëlqyeshme nga ana ju si kontabilist, edhe ti pse mendon që është jo në rregull më bëu një lloj programi prej një firmës. Edhe më operu krejt firmat me një lloj programi. Po do kot si monopol pak? Po, fillimisht çajon. Po, Polina, Polina paka me temën e fiskalizimit, se është pak a shumë kjo me pyetjen tonë. Pse pa dashur më ucë kompanitë e tjera, po fiskalizimi me marrë një kompani një printer fiskal dhe tash ka qenë një lloj monopoli, që vetëm një kompani është marrë edhe rregullimi i çmimeve të shitjes për kompanisë për kohë që mundet tani me monopoli që funksionon edhe ai vetë. Kështu që për hir të konkurrencës, për hir çmimeve me kon somat të përshtatshme, kanë një konkurrenca detyron që ti me kon më i mirë, me jap çmim më të mirë, kështu që besoj që gjithçka lidhet te tema e monopolit. Edhe po prap me fiskalizim po e kthej në atë kohën, po mundohemi me motivu bizneset që me u fiskalizu edhe me deklaru. Por tash nëse shkon fjala jonë, do të thonë është çështja që më motivu, po edhe më heq do barriera, sidomos çështja e printerit fiskal ose arkës fiskale, që është më shumë ndoshta për një biznes, në momentin që ja tregon çmimin edhe lën krejt edhe nuk tani po shkon ai zinxhiri që s'po deklaron edhe po mbetet, domethënë sfuarrihet çaj qëllimi që bizneset me hi fiskalizim edhe me deklaru. Kështu që edhe për program, për mos marr puna çato që është tash të fiskalizimi, besojmë që është më arsyeshme me çendë sa programe, por ato programe me jap zgjidhje të mirë, me jap trajnim të mirë edhe me jap suport të mirë bizneseve. Sepse ndoshta kanë dëgjuar që ka biznese programet ndryshme që si janë të knoqëna, bën kjo, zbën kjo, kështu që ma shumë tash është kjo qështja se na si kompani, si të rabit, do me thoni mi fokusu shumë në support të klientave pas instalimit, sepse trajnimi ka njëre edhe sëtë ndështë akrejt atimet me një takim në smuna mi mësu. Po, do me thoni edhe trajnimet për zhëgjo ka njëre me një trajnim nuk po kryet, kështu që vazhdojnë komunikimi, vazhdojnë supporti vazhdushëm, që klienti më vdojnë fund të knoqëm. Kështu që është besoj që ajo është fundja ideja që se cili kompani me kohën e knoqëm me një software kontabilitet. Edhe realisht që është duhet edhe mos me kohën veç një kompani që je kupona fiskale, apo orka fiskale, duhet edhe mos me pas veç një sistem në ekonomi të tregut. Do ashta më ndërlidh, na kënë satë përdorim programe, për që ata unë e do ashta dhe ma herët më ndërlidh, na si kontabilista, ata pruni Finabitin, a e pruni QuickBooksin, ata e kanë një logjikë, ata i kanë që ato konto, e kanë një plan kontabël që ti dush me njek, ti dush të din qa kime debitu, qa kime kreditu, qka është e letë, se ti nëse mësosh me një program, dhe më thonë e ti din që kime hi qito, kime shtyp qitë opcion, po edhe një program, që për shambull programi në fjallë, Finabiti, është program i ri për neve, për shambull, po në qofë se shkon një dit, me një prezentim të shkurt, ti që ke punu në programet komentabilitetit e kopë, dhe më thonë kime lyp ku është, po e kanë njëtën logik, kështu që njëtën funksion e kanë, qka është e rëndësishme është që sistemi tatimor më koni përfshim në to taksat mi u pështat, ma ndej programet nuk është problem për neve me ndru. Vërre ma dush me marrë një kune licencë për me funksionu si program që pranohet për biznesën në Kosovë? Sa e di unë nuk ka diçka. Ok, dush mi pasit e gru me shto formulat në regu? Formulat qëra, tash sa i përket formulave, sa i përket deklarimeve, kalkulimeve krejt këto, në sigurisht që kena bashkëpunime, sepse për me qeni program i mirë duhet në tri pika më bazohet. Dhe më thonë, financat me konë kontabiliteti me qenë i përfshim, që na bojnë konsultime me kompanit kontabilitetit tërkohën për risi ose ndryshimet ligjit, duhet me qenë sigurisht programim, dhe me thonë firma me këqenë me pas programirat e mirë për ndryshime, për avancime, po sigurisht du të me ditë edhe po thonë biznes logik, qa po du me thonë me këto është se cila veprimtari, se cila dikush atë shërbime, dikush atë produkte, dikush është prodhim, dikush dhe me thonë bënd distribuem, dikush retail, shqitje me pakic, se cila i ka ato, dhe me thonë, specifikat e veta që programi duhet një përshtot.
Kështu që për më këtë pyetja shpend, nuk është që ka ndonjë leç diçka që ndalon. Na si terapeut sigurisht për me jap një siguri, një garancion, jemi kompani regjistruar, kemi domethënë program i testuar, i provuar bizneset më dhaja, kështu që Me rëndësi me dalë mirë, çaj është. Faleminderit, po vazhdojmë dy pyetjet e fundit. Po. Modi Berisha. Ndeshta me bën një pyetje dhe në nën pyetje. Deri tash po folëm për përparësitë e regjistrimit në biznesit. Po ndeshta me pyet cilat janë disadvantazhet ose cilat janë të këqijat nëse një biznes nuk paraqitet në ORBK ose në OTK. Edhe nën pyetja është a janë obligimet ligjore dhe obligimet financiare të njëjta si në biznesit të madh? Edhe se të një bizneset vogël. Do me thonë procedurat, a mujnë me konë me një farë lojë mënyre ma të leta për një biznes të vogël, pasi që nuk ka kapital, ose qëfar do sani prej një bizneset ma. Faleminderit. A vjohë sa mdojë fillim tha që së ligje... Qaj, po sa kështë të thonë një herë në shta mund, është për tani smunë. Se nuk, si pas ligje për shëshqit e këtare, nuk mundesh me operu pa qeni regjistrum. Do me thonë, është obligim ligjor që momentin që te bën kryon një veprimtari, qëfar do lojit, biznesit do të mu regjistru. Ti mundesh edhe mos mu regjistru, ka pas praktikat të tila, mirë po gjobitesh, do me thonë në vlerë monetare. Tash nuk e di përmendsh sa është vlera monetare e gjobitjes, veç është mjaft e madhe. Do të thonë kjo gjobitje është shumë aq e madhe sa mos më trauma kur ndërmend. Edhe te lehtësimet e poti pyetjen çu po të dhonë një pra para ligjet të gjithë jemi të barabartë. Po. Është nuk është se ka. Diferencë. Është disa avantazhe nëse bën u ligj, disa avantazhe është se ti nëse si regjistrum si kompani, nëse do një faturë dikujt, do të mishit në shërbim, në produkt, nuk i dokument bazë që ti e vërteton kush je ti, kështu që... Ta është ka klient që për shembull na, si ICK ose kompani tjera, nuk mund edhe me marrë shërbim. Jo. Prej dikujna që nuk e ki as kupon fiskal ose fakturë të regullë, që s'ka llogari bankare. Kështu që qysh dush ta që të ma mirë me kohë... Regjistrosh një fakturë, ti dush mi pas që të informant atë numrin unik të kësaj adresën, kush je, dhe më thonë janë informata bazike të identitetit të biznesi, si letër njoftimi njerëzve. E pa to nuk mundesh asë që ofri me shërbimeve me bo. Shumë falënderit. Falënderit. A dhe një pyetje të fundit? Ja, ke kryte zhetonat, përsëri. Mas ne na, një 15 minuta edhe folim, po përsa këto me kam bëdën edhe me krejt. Edhe ta kalëzojnë në business kartën. Se masin a mas e vetit kjo ta shojnë me pare e kje këshin atë. Hajgare pa po, që ta shmuj nuk thyrë dhe të pytja fundit me ti, pa problem. Po. Unë jam Fatën Ramadani, drejtori financave në RIT Kosova. Pytja është si trajtohen organizatat jo qeveritare në aspektin e taksave. Okej. Organizatat jo qeveritare, po jetë qëtë, parashihen edhe të ligji, pëse është, do me thënë, të tatimi të arnat korporatave, nëse këthejmi bashkë të baza, se kush jenë tatim pagust, tatim të arnat korporatave, kush henë në domenin e tatimi të arnat korporatave, përveç janë SHPK, SHA, bizneset e huja, kompanit publike, janë edhe OJQ-t, organizatat jo qeveritare, do me thënë, organizata jo qeveritare shpesh është kuptimi që se t'jam OJQ unë s'paguj. Mirë po OJQ-t jenë tatim pagus të arnaft korporata, si do qoftë të përjashtimet, ligji parashet që OJQ-t që kanë statusin e beneficum publik, që e marin prej ministrisë të shërbimeve publike, zyra OJQ-ve që është, ato jenë të lirume prej tatimit të arat korporatave. Deklarojnë në fund vitit për mes formës CD, qysh deklarojnë krejt bizneset, mirë po është me zero, do me thonë në fund pjesa e pagesës është zero. Nëse nuk e ka statusin e përfitusit publik, konsiderohet se gjeneran të ardhra komerciale,
jo për të mirën e publikut, rrjedhimisht trajtohet sikur kompani tjera dhe duhet me pagu të atim fitim 10%. Saj përket të vëshës, të pjesa e të vëshës thot që nëse ti je kompani OJQ, e cila e manë statusin e beneficun publik, edhe të ardhur atuja i shfrytëzën vetëm sa për me funksionu për të mirën e publikut, ti nuk konsiderohesh fare subjekti ati ligjit, dhe me dhe nuk kërkohet fare mu regjistru. Nëse ti për më shumë se aktiviteti jëtë për të mirën e publikut, ki edhe aktivitet që në gjanë me aktivitetin komercial, nëse e kalëm pragun për i 30.000, dush më regjistru edhe me faturu me të vëshë si kur bizneset tjera. Ki nderin me mbyllë këtë diskutim. Faleminderit. Qashtu që janë njësla, qashtu për mbyllë. Në këmë bo një gabim, tash si startup, po ne idin ma të voglë, nuk e kam që shë funksionon këtë abiliteti, ashtu të në thellë, po këmë bo një gabim se nuk gjerëllëgaria bankare nuk u hapa alo, dhe me thonë këmë i vonë për me hapë gjerëllëgarin bankare, për me deklaru kapitalin fillestar, plus mi bo blerit. Dhe këtë blerit që më gandosh për biznes, i këmë bo me cash. Që shkon që kjo procedura që ato më shtisë si shpenzime? Që shme pështu, po veta, po? Po, a pështem, nuk ka që ka dhe shka, se ta është që ato shpenzime, vish për du më shtisë si shpenzime që kur të vje, që ajo pjesë a kun paguna si biznes, që ato shpenzime më mundzon që më mullë? Nëse vlera shpenzimeve është ma e vogël se 500 euro, të me thonë, nëse ke bu pagesa që janë ma të vogla se 500 euro, ose jenë matë mdoja se 500 euro, po i ke ble prej personav që nuk jenë të angazhum në aktivitet ekonomik, më thonë, nëse hopi parë, nëse jenë nërë 500, ke ble për një biznesi tjetër, jenë regull, e merë shpenzim zbretëshëm, edhe pse ke pagu me cash. Mirë, nëse e kalon 500, nuk të lejo, është shpenzim i pa zbretëshëm. Mirë, po nëse e kalon 500, edhe ke ble prej një individit që nuk është i angazhum në aktivitet ekonomik, edhe pse e kalon 500, edhe pse është me cash, prap të lejohet shpenzimi zbritëshëm, edhe pse se ke pas llogarin bankare, funksionale, që atë kohë kur të vi që i ke bo pagesa. Përse që biznesin e ke pas të regjistru? 9% këtë rast, kur është person fizik? Kur është person fizik, varët nëse të ka kry shërbim, edhe ai nuk është i regjistruar, do të mu trajtu si punëtor, po këthemi të ajo pyetja fillestare. Formulari WR që është aty? Jo, kjo është e VM, ashkon. WR është për qira, edhe për personat fizik jo rezident. Ka një rubrik, tash më zgabosha, edhe për të blerin nga personat fizik, që do të me nalë 9%, mas të me deklaru edhe me pagu biznesi, nëse si jam nga ben. Jo, është pjesa e te fermert ajo 3% që është nëse ti blen prej fermerve të paregjistrum. Ja, e ka njëna pjesë është 9, njëna pjesë është 3%, janë dy, po jo prej shërbimeve tamam. Shërbimet tamam janë me VM shkojnë. Edhe që ato shpenzime, veç nëse e ke pas biznesin të regjistrum, shpresoj që e ke pas. A hinë si kapital fillestar, ato mund është mishti si kapital fillestar, vetë se duhet me ndryshu kapitalin fillestar në RBK. Ti e nesër me për nxes. Faleminderit shumë. Gjosa, Shpend, Arta, Burim për kohën edhe për këtë të shilat që i ndatë me komunitetin tonë. Faleminderit edhe juve kredve. Ju që një agjerushëm i bëbë mirë iftari pas pak. Edhe ju pranoftë kjo agjerim, shihemi në aktivitetet e rëllës. Faleminderit. Faleminderit shumë.